përçtuar. Ja, vetëm këtë gjë që nuk besoj që tha dikush që ai është një shenjtar. Kjo nuk mund të thuhet për askënd në fakt që në politikë sidomos që është një shenjtar. Ne po flisim pakën të gjithë me sa e kuptova unë, po flisim për çfarë ky njeri solli një gjë të re, të rëndësishme bën një lloj analize për thëmi të qasjes tij ndaj politikës. Siç e tha Dori, Thelbi aty është që ai është një politikan populist. Apo ja. Pra është thonë nismëtari kësaj lloj politike populiste, këto populizma moderne që janë shfaqur apo ja. Pra, edhe ai bëri një gjë në Italinë në 93-shën, 94 pra të pas rubrikës parë, ose rubrikës parë ende, thashë, akoma ngërmat rubrikës parë, pra kur ra u thërmu një sistem politik 45-50 vjeçar, ai nuk mund të navigonte dot ndryshe vetëm se duke qenë populist. Ishte edhe a është gjë mja gjë e keqe, unë në shijet e mia unë si po themi i djatë konservator, nuk e kam qenë lloj gjuhë, por mendoj që ishte e vetmja gjë që mund të bëj për të ardhur në politikë dhe për bërat që ai bëri, edhe ai mendoj unë e ndikoi sistemin politik italian në mënyrë shumë fuqishme dhe ndihmoi edhe ndikoi për mirë. Fakti që u pati atë lloj qëndrueshmërie qeveria, u bën gjithë ato gjëra, u stabilizua edhe ekonomia, sikur ka pasur inflacion në Itali në vitin 93-94, duket në shifra të frikshme. Pra nuk shikoj janë gjëra shumë të rëndësishme, marrëdhënie ndërkombëtare, stabiliteti politik, ndryshimi ligjit zgjedhor, ja ai prodhoi sigurisht armik edhe sigurisht arbi ka drejt që u prodhun edhe shumë ku diun akuza, ai ishte akuzuar, por ke pasur e majta italiane, edhe këtë unë duhet ta them. Është shumë radikale, vjen nga lufta dytë botërore, janë komunistët e luftës dytë botërore. Edhe politikanët që vinë nga majta, parasysh që edhe këta që duhen të moderuar, Dalema, Amato, Bersani, Veltroni, gjithë janë Berzinotti po, gjithë ata janë politikanë që e kanë ata ishin armiq thua të bërë. Armiq, e majta italiane përgjithësi domethënë, edhe kur thënë majta, thjesht politikanët, shtypi italian. Universiteti botonit të Italisë.